Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në Ping Pong këtu në Star Plus, në emisionin e moderuar nga unë Aleksandër Prenga dhe Nikolin Fërketa, kolegu im. Zonja dhe zotri, mirë mbrëma. Mirë se ju gjetëm sërish këtu nga emisioni Ping Pong. Në radhë të parë, ju urojmë të gjithë qytetarëve shkodran, shqiptar, gëzuar dhe për shumë vjet Krishtlindjen dhe vitin e ri 2026. Gëzuar dhe për shumë vjet festat e fundvitit të gjithëve pa dallim. Koleg, Po, a mund ta di se ku ke qenë 2 puntata që na ke munguar? ku kam kanë unë? Po, Ju më ku kena kanë bashk, ju vetëm unë. bosh kena kënë, po pyes si publik, ku ke kënë se s'kena pa? Atëherë publiku, na kena për detyrë që publikut me ja treguar syrin sepse kena mungua, po ja. Po patjetër, patjetër. Ne kena kanë në një turne shumë të rëndësishëm, Edhe shumë të bukur, me një shfaqje po aq të rëndësishme, shfaqje brillante si që është vizita. Një turne i jashtëzakonshëm, me plot shfaqje, me plot publik. Jemi kënaqur pafund e kemi shijuar në maksimum një paraqitje dinjitoze e teatrit Migjeni dhe trupes së tij. Është shumë e vërtetë, koleg. Një shfaqje e cila do të na mesë në memorie për shumë gjatë. Një Patjetër. shfaqje e cila la mbresa, jo vetëm tek ne si trup e teatrit, por edhe tek të gjithë ato spektator të cilët erdhen jo vetëm e pan, por edhe e shijuan më tepër vizitën, apo jo? Kishte edhe shqiptar, por më shumë italian, dhe ajo çka na pëlqeu te ky publik është se ato e kanë kuptuar shfaqjen edhe nëpërmjet veprimit, pa që nevojë të lexojnë përkthimin, apo jo? Patjetër. Ishte një shfaqje vërtet e jashtëzakonshme. Kështu u shpreh të paktën. Kjo është një ndër arsyet sepse profesioni jonë është kaq i bukur, apo jo? Ashtu e? Po. Po kjo nuk e justifikon mungesën tonë këtu por publikut të emisionit Ping Pong. Oh? Po, ku ke qenë ti? Po si ku kam të shtin edhe sonte natën e vitit 3 dhe me gjenë që mu gri, mor koleg? Ha? Jo, në fakt ndeshta me thonë se na nuk mund ta dim për publikun, por për ne herë besoj se është 100% e vërtet se na ka marrë molli për ju. Dhe për të ardhur më densisht na kena përgatitur gjëra shumë të bukura sonte, me skeqe, me humore, me grimca humoristike dhe me urime. Dhe un kam dëshirë që këto urime, koleg, ti bëjmë njësoj si dikur në traditën e bukur të kartolinave. Është një traditë që e ka pas gjithmonë qyteti i Shkodrës. Po. Por e cila nuk vdes kurrë. Kartolina nuk vdes kurrë. Dakord, atëherë, një kartolinë për shqiptarët. Kjo kartolinë udhëton larg, në çdo strofë e në çdo varg, në çdo derë e në çdo prag, në çdo qytet e në çdo qark, e në çdo shtet të botës mbar anë mban ku ka shqiptar. Këto festa urojnë me zemër, për çdo shqiptar emër për emër. Kartolin për emigrantët. Për ty që serdhe në shtëpi, në vend të huaj ngren dolli. Si dhurat e çmuar në ankand, kjo kartolin për ty emigrant. Me mall e shkruaj këtë rim nga thellësia e shpirtit tim. Dhe festat tjera në vigjilje uroj të gjejnë ty në familje. Kartolinë për në punësit. Nga zemra nisa këtë urim, për ju që festat ju gjejnë shërbim. Në kryt detyrës prap deri vonë, kujdeseni për sigurinë tonë. Shkodrës i jepni përkushtim, ju herojnë të heshtër qytetit tim. Si flet lavdrimi kjo kartolinë, për zjarfiksit dhe policin, për infermier dhe për çdo ushtar, gëzuar festat me zemër të bardhë. Kartolin për Shkodrën, për qytetin me shumë gjyra, ku m'qesh zemra edhe ftyra, ku dojnë artin, sportin, punën, tokin gotat, drinin e bunën, e ndriquar për festa si stoli, kalaja rozafës, krenari, dhe çdo rrugës bukuruar si dekorim me vlerë të shtuar. Kjo atmosferë për të sjell magjin. Shkodra është vetë kartolin. Ne urojmë sot e përgjithmonë Gëzuar festat Shkodra jon. Dhe për të mos humbur kohë nga kjo atmosferë jashtëzakonshme, kalojmë direkt tek skeqet.
Grua u bane gati. Erdha, prit 2 minuta dhe ti. Mos na vono, Hajt, se si jena vonë, pa hajt stërse. Kam punën këto. Po, sa vonon kjo, po qa të bo kë njëri kështu? Jena tu u bo vonë, Prit, se alle i fije kryje dhe erdha, 2 sekonda kam punë. He mama dhe ti si bën? Qa të bo kë njëri kështu? O gru, Erdha. hajde vajtesh. Për 2 sekonda jam një aty, dorate shifije. Sa nga ke vonuna, Po për ku je vesh ka që bukur ti? Po pse vesh ka që bukur? Pa du me dojnë ma bukur se nusja. Cila nusë, po na nuk e na të shku ndasë, na të shku të morti i kolës. Po e di, se kolja ka dek për veti, pa nuk se ne ka gjallë. Aja dhe me bove si e bukur shtriga. Unë erdha mërë se i fije po se kam unë se nuk kam është... Po ju mërë? Vla, kjo është personi që unë dashuroj, edhe është personi zemrës, shumë shpejt ne do fejona. Po i këtë gjete? As gjete kanë tjetëra? Po pse bank shumë marbur, sa është personi duhon për mu? Nuk kam të folë me ty më. I këtë gjete? As gjete kanë tjetëra? Hajtë urime. Falë, a mërej për festa apo për fejesën? Hajde me mu. Ja, kjo të banë të mësë hapë. Mjëll do fara? Ama se mi marrove tana më bërë me halë do para për këtë. Po mjëll do fara mërë se Aha, s'ban burri për do fara. E ishte pra? Që, bo. Se po pute shkajt. Bo. Ka si na dzuni këtë vit kështu. Si në zuni. Pa kokër lego mërë bërë. Ti thuj herë që nga ka gjerë shnosh më bërë. Shnosh po mërë po pa lek. Të thonë se po bëhet ma mirë, sa tu bëhet ma mirë, për herë pa lek na gjenë. Ti folë për veti. Ja pra, falë për veti. Ke lek shumë ti. Normal më që kam lek. Kur bën e lek ti më? Unë? Ha? Unë kam lek me kalu ton vitin. Ti lek me kalu ton vitin? Po? 365 dit me i kalu ti me lek tuja? Po, pëse? Që kujdove? Me sajnë sot? Sot, me 31 dhëtor. 31 dhëtor. Sa ora? 4 mas ditës. 4. Deri në 12 natës i ta kanë 8 orë. Po, Ha? Që të shi? Shokuja deri në fund vitit ka lek. Urna. Që? 5.000 lek. Deri në 12 natë se shtyhen me këto. në fund vitit, për i këtë vit po thutja. Po për vitin pra, me shny vitin. Po, shka marë barbar, më kujtova se po thu për 2026. Aha, ku ma kolon ma këtë liber kjo më. Kolon ma këtë liber. O gru, ku ma kina liber që ma kanë bërë dhurat? Pa qëfar libri të thumë, arbur, se s'di gjatë që kërkan edhe ti ma. Ha me se më kanë bërë liber dhurat tash për festat fund vitit. Si liber të kanë bërë dhurat, arbur, se s'maj me më kur gjallë ti ma. Po ti liber me liber që thot si t'jetojmë 100 vjet. Ajde kam shky, e kam tret. Si më e ke shky librin? Po e shkriva marë se fillaj me lexua janë nënë jote. Jemi rikthyer sërish në studiu në këtë puntat përmbyllse për festat e fundvitit, një tematik kaq e bukur, kaq magjike, siç është edhe qyteti i Shkodrës, një atmosferë jashtëzakonshme, koleg. Patjetër. Tirana mund të jetë kryeqyteti i Shqipërisë,
Por Shkodra është kryeqyteti i Shqipërisë për festat e fundvitit. Këtu kanë ardhur nga gjitha anët, këtu kanë ardhur nga të gjitha qytetet, këtu kanë ardhur edhe nga shtetet e tjera, plot turist, plot njerëz kanë mbushur këtë qytet kaq të bukur. Po e meriton Shkodra. E meriton. Shkodra e meriton për mu zbukuru. Por ka gjithmonë një por, apo jo koleg? Jo, nuk ka një por e ke ti. Unë e kam një por. Po ti e ke një por për herë. Po pse e pas kam unë një por? E pse ke një por edhe për festa? Po gjithmonë tham por, për me dasht, për me mujt, për me përmirësu, gjithmonë e ma bukur më burr. Po s'ka bukur e s'ka fund. Po nuk ka vend për përmirësim, këtu jena për fest. Po mi më dakord, unë jam dakord. Shkodra është zbukuruar në mënyrën më të mirë të mundshme. Sikur se i takon në Shkodër. Sikur i takon, ma aq mundësi sa janë, por ka një gjë që më ka bë përshtypje koleg. Po. Unë jam krejt dakord me mënyrën e organizimit, me festat e tjera, po ka shumë tavolina më burr. Ka shumë tavolina, njerëzit kanë nevojë që me kalu ka herë, duhet si me kanë të kalu në bjerë të minit. A ki vore ti këtë gjë? Po, nga që ka shumë tavolina është gjë mirë sepse ka shumë njerëz. Ka shumë hare, po festat këto janë. Me festu me familje, me festu me kolegë, me festu me miq, me dashamir, tonë bashkë, kjo është kuptimi i festave. Po më dakord të diu në këtë, se festa është ajo që bashkan familjen, që bashkan miqt, shoqëninë, rrethin e ngushtë e tjera. Por rruga është edhe mundësia për me dash me kalu qytetari, apo jo? Ku do me kalu ti? Si erdhe ti deri këtu? Si erdhe, jo, i kam ra Rumullak marrë deri këtu. Ashtu, i kera Rumullak marrë deri këtu? Po, sepse besoj që është pak si shumë e bezdishme për me kalu midis njerëzve, ato janë të i hangër, të i pi, unë mi i kalu aty parë dhe shimë marë, të më pa dashur të bëmi negativ sonte, juftojmë të ndiqni disa pamje fantastike të atmosferës festive në qytetin e Shkodrës. Ishin të pamje fantastike të qytetit tonë, por nuk duhet mendojmë vetëm për shtypjen tonë. A ke pyetur edhe qytetarët tonë se si ndjen për këtë festa? Po, i kam pyet. Po, i kam pyet. Dhe si janë përgjigjur? Mirë, ka pas për atyre që thonë edhe më mirë, ashtu siç tham unë, e kupton se ti gjithmonë thon negativ. Ato shkon e gjenti. Ti gjithmonë thumu negativ në këtë punë. Ashtu e? Po, unë jep thjesht përshtypjen e disa qytetarëve, kaq. Regjia, të lutem Vox Popet. Po. Për atmosferën e festave. Atmosfera shumë e këndshme, shumë e bukur, si as i vjet tjetër, Jo, atmosfera shumë e bukur, mrekulli për rini, kënaqen dhe shoqërsim jetë ka maj koha mirë. Edhe që me tonë gëzuar festat, i vitimar, me shnet, me bereqet, me tonë të suksese për rinin e për asho, të rinë Shqipni se na thatë. Po, a duke që Shkodra është zbukuru ma shumë se vitet tjera? Shkodra e veçantë, ma shumë se vitet tjera, shumë e bukur, kështu nga ana paraqitjes, pensionet e kina të vogla. Po rinia të duket që është në nivellet e duhuna? Unë kam kujtu se rini s'ka, pa rinia për natë, për ditë isha këto dhe knaqet shpirti që kanë familje që i kanë fëmijë të afër. Çfarë mesazhi ke për familjet shqiptare për festa? Për familjet shqiptare është në të herë, në radhë parë, mandajna tanë të mirat, i vitimar, i vit me suksese, me bereqet, me shnet, me tanë të mirat. Faleminderit. Anive. Po unë niva, po anive ti. Unë niva, po ti anive. A kiniti?
Po, Regjia, kalo te Vox Popi tjetër? maj. Du një urim për festat fundvitit, si duket Shkodra, atmosfera. Shumë mirë, gjithçka shumë mirë, për zotin pa. Ky kryetari e ka bërë shkëlqy shumë këtë simjet. A ka shumë njerëz që vinë këtu në këtë vend me lojnat? Po, ja, lojnat janë të Vilipojs, për çdo vjet, por vinë, të ardhën vinë shumë. Vinë shumë. Po, për Tiranës simjet kanë ardhur shumë. Po Shkodran, ka vendali që vinë? Ka Shkodran, pa Shkodran kjo Shkodër s'ka kuptim, A mendon që Shkodra është më mirë se vitet tjera? 100%, edhe shumë më mirë. Shpresojmë edhe me kanë më mirë. Si do i kalësh këto festat fundvitit? I tumën, non stop. Ciao. Një urim për Shkodran. Zoti i rujt, Zoti i bekoft. Çka ka më thonë tjetër? Gëzuar. Zoti i rujt, faleminderit për jush. Po pak a shumë këto janë reagimet e qytetarëve. Po pra, qytetarët janë shumë të vërtet në ato që thojnë. Po pse nuk shkojmë me bë disa pyetje në Tiranë për shembull? Në Tiranë, më thash, po rri herë për festat fundvitit në qytet Shkodrës o burr. Shumë mirë ke bë. Po rri në qytet Shkodrës, a qyteti jon. Kalojmë te Vox Popi tjetër. Atmosfera normale. Jo një ashtu. Që dhe kanë atmosferë më madhe. Atmosfera normale është, për arsye se ka demokracinë, si thonë, gjene ekonomike. A di se Si ka shkuj 150.000 bib. po, pra, mas nërprej më mas nërprej se ma nërpret mendimin. Se më bahem lamsh më ndajnan. Atëherë, mosha jote, Ekonomi, mosha eme nuk kam pension. jo pension ma, si po e kanë në festet e fundvitit. Kur s'ke pension, si ke me mo. Kur s'ke parë, si ka mu mo. Po mirë, si duket atmosfera në Shkodër? A mendon që Shkodra është më e bukur se herë tjera? Po, ma bukur është. Ma bukur është. Ma bukur është. E admirën, Natyra me bukur. e admirën mashkinë e Shkodrës për këtë punë. Ka punu mirë, ti punu është, tu të punu e ma mirë. Faleminderit. Unë që si pensionist, unë nuk më datë burgjit. Kam punu 50 vjetë në makinë më burgjit. 60 vjetë me kamion. S'ma ka shpërblim më burgjit. Qa më kam anë? Qa që vitë bani unë? Sa mi zoti me mle i vidër. Po, me koha do bani vetën. Të regzuar festa. Jemi rikthyer sërish në studion e Ping Pong këtu në Star Plus dhe surprizat sonte do të jenë të shumta. Kemi ftuar sonte për ju blogerin e famshme të rrjeteve sociale Silikona Plastiku. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta, shumë faleminderit për ftesën, ti hiku edhe këto. Edhe unë këto në studion tuaj njihem si në shtëpitë time dhe jam shumë e lumtur që më keni thirrë në këtë natë festive që t'i jap edhe daurime dhe publikut që më don dhe i dua. Herën e parë që ju ftuam intervista juaj pati shumë sukses. Ndaj dhe menduam t'ju ftojmë sërish, sidomos në këtë natë speciale për festat e fundvitit, sepse ky publik është një publik që i adhuron, i dashuron vipat si puna juaj. Faktikisht ju keni bërë zgjedhjen e duhur, me thënë të drejtën, sepse edhe intervista juaj pati shumë shikueshmëri vetëm nga unë, sepse unë di t'i përçoj një pozitivitet të papar publikut. Jam shumë e mirë, shumë pozitive. Shiko Silikona, në fakt ti ke pas shumë kërkesa për intervista tjera dhe ne menduam se ndoshta do ta kesh të pamujtun për më ardhë në këtë emision apo jo. Pa tjetër që kam pas shumë thirrje, po unë thash edhe në fillim që në këtë studio unë njihem si në shtëpitë time. Jemi në përfundim të vitit 2025, një vit që pati plot ngjarje, pati plot zhvillime, pati plot programacione artistike dhe në fakt për disa artistë talentuar me shkollë dhe të përkushtuar në punë, ky vit mbajti paksa thatë. Nuk e di se si ka shkuar ky vit për ty që je blogere.
Ky vit për mu ishte i mrekullueshëm, kishte shumë sukses, shumë para, shumë reklama, shumë intervista, edhe do të ketë një të ardhme shumë të mirë edhe me vitin 2026. Anive? Anive! Pa, Eniva, koleg, Eniva. Shife Silikona, ne kena vure, edhe të kena pa që ke kena eftume në shumë programe, në shumë emisione. Full, plot emisione, vetëm këtë ftojmë, full, gjithkun. Shumë promovime, nuk e dini me thonë, ke kena shumë e ngarkume këtë vit. Por më lind pyetja, a ke menu në i herë për me kenë pjesë e ndonjë reality show? Po, më faktikisht, unë e kam pa se aty shkojnë njerëz kot. Njerëz po lidhje, njerëz po shkollë, po nivel, po klikime, like, gjona, si jam unë, edhe qa jam unë me hi aty mu barazu me ta, kot kështu i pyetje. Dakor, po pse nuk hinë pra ti, se ti plëcon të tona kushtet për me kenë VIP? Po, shiko, jeta ime është vetë reality show. Po, Unë jam vetë gjurmume nga kamerat, nga fansat, nga gjithçka, kështu që karriera ime është si një reality show, kështu që pse të hytë ndryhem unë aty pa celular, pa Instagram, pa askëm, normal që jo. Po, ka drejt. Ka drejt se nuk mund të rrinë pa celular, pa Instagram e tjera. E dashtun, a ke menu në i herë që ti të jesh pjesë e politikës shqiptare? Alo? Me mua kja? Me ty, më Po. Po me ty më se neve, kush na merr në politikë neve, po ku me na çu neve herë? Fix. Pyetja ishte, a ke menu në i herë që t'jesh pjesë e politikës shqiptare? A ki pas ftesa në i herë, për shemë? Po pa tjetër që po a mendoni se nuk ftohet njësi unë që të marri pjesë në politikë? Dhe jo vetëm nga një parti, por nga shumë partije. Ajto e një, aninti. Bravo. Për shembull, si do t'ju duke ju që çdo ditë fytyra ime të paraqitet në parlament, në foltore? Se në fakt pak na ke dalë për televizione, në për rrjetet sociale, do me na dalë edhe në parlament, po? Shumë mirë, po si, po i ta dalin, pra. Po? Dhe e di shumë mirë që nga numri marramendës i fansave të mi, unë do të kisha pasur shumë sukses në vota. Dhe normalisht, ato të vota do të përktheshin në lekë. Ashe jo e logjike pasër. Po mirë, gjatë ti viti, a ka në gjatë që të ka me të pengë, për shemull, në gjatë që se ke realizu? A ke ti në dëshirë që a ki shprej babagjyshit? Jo. Faktikisht, babagjyshim ka shprej dëshirë mu, por të kanë se nuk ja vlenë, të kanë se ka dhe shumë kosto, e lash. Le babagjyshin? Po. Shive, të shti, këto 10 ditë që në fundit të këti mujit, ne kena vure që ti ki kanë eftume në shumë programe, në shumë reklama, emisione, tjera. Por, ajo që me ban mu shumë për shtypje dhe një pyetje që mendoj që është me shumë vlerë, që të ban ty ka që të veçantë? Po ju, keni pa person ma pozitiv se unë në televizor, në ekrane për shemë? Ja. Unë jam e lindur për këtë punë. Askush nuk e bënë si e baj unë. Për njot, unë kam thyrë jetin. E kuptoj, po a mund të na thush neve këtu në studio dhe publikut, pa tjetër se cili është qëllimi ose cila është ambicia jote për vitin e ri 2026? Unë jam një femër shumë e sukseshme dhe normalisht çdo ëndër që kam pasur më shkëthyra në realitet. Dhe për 2026 kam një dëshirë shumë të madhe që të hap televizionin tim, të shpërndaj vlerat e mia artistike, shoqërore, kulturore, çdo gjë që unë kam, tek teleshikuesit që edhe ata të shohin diçka ndryshe. Ti do me hap televizion tonin? Po? Ti? Po, pro. Ishte knatësi që ishe me ne në studio? Faleminderit që erdhe. Kësa interviste i erdi fundi, i dashur publik, publicitet.